Punonjësit e fabrikës së përpunimit të duhanit janë përcjellë sërisht nga drejtuesit e firmës duke mos u dhënë asnjë shpresë se kur do të merren lekët e punës së tyre, edhe pse u kishin premtuar se sot do të shlyhej detyrimi. Të indinjuar ato shprehin para kamerës sonë se ditaditës po humbasin besimin se do të marrin lekët që u takojnë me të cilat mbajnë familjet e tyre. Kemi 9 muaj që nuk kemi marr lekët. I thonë 10 tori deri në gusht. Ne po vim po bëjmë grevë, kemi lënë fëmijët aty janë në shtëpi. Imagjino, greku na thotë që jo do t'i merrni këtë muaj, do t'i merrni këtë muaj, neve nuk e di. E dyta na thanë që do vinë të martë. Erdhën të martë, jemi gjithë to gras, po na i përgjigje. Po na gjenien. Jo, na gjenien. Nuk ka përgjigje na thanë. Gjerë tashti azhe. Kot. Tha që kur të vinë paratë, tha, do t'ja u japim, thanë. Po na gjenien, kanë 9 muaj. A ju premtoi që sot është ditë e martë dhe do të shlyhen, apo jo? E po ja, valla si ka thënë përgjigje greku, si ka dhënë. Keni shpresë se do të merrni lekës? Jo. Fare. Ne duhet ikim në instanca tjera shtetërore, se këtu nuk u bë gjë. Çdo ditë që vim ka vetëm gënjeshtra. Nuk ka, edhe na tha vetë shkoni, tha ku doni, tha unë ta nuk jap përgjigje ose datë të saktë që t'u jap para të t'u shlyej. Të gjitha gratë që jemi neve këtu, të tëra janë nevojtare. Si i bëhet? Ky gënje sot, gënje nesër, gënje pas nesër, e zhjuna. Kemi halle, kemi probleme. Me gjithate, po e presim, lësho një firmi, tham, na lësho një deklarat që do merit në këtë muaj, në këtë datë, s'kam se ta lëshoj. Atëre, qarë besim kemi në gratë. Sa vite kene që punoni në fabrikën e duane? Unë kam që në 2004 në kam. Në 13 vite që ju jeni punojnë se eksta e firme, kanë qënë në ndonjër këto punojnë? Kanë qënë shumë e regull të shmarë. Këto vitet e fundit, është marë në 2 muaj, në 3 muaj. Ta shisë po meret fare. Rreth 300 punonjës nuk kanë marrë pagat për gati 6 muajsh nga fabrika e përpunimit të duhanit. Ata shprehen se do të kërkojnë të drejtat e tyre në instanca më të larta.